Mirë më ngjesi. Mirë më ngjesi, Kush? Arben. Unë qëmë Sali Kukaj. Si e Sali? Jem nga Zëtina e Prizrenit. Ka fshati Korish. Fshati Malsiare. A, Malsiare, jo, po. Ka dhe në Malsiare. Po. Të regom që është problemi, Sali? Na, e kemi një problem me një traf fshatit. Po? Që zdi së vite. Me djetë elektrik. Dhe më dhëmë kemi probleme pankon me pajisje. Tensioni ullë të apo? Tensioni, tensioni i ullë të nërë 200. Së punohet asë zhën. E ka i gjithë fshati apo një lagje e saktuar këtë problemin? Sali? Jo, unë po flasë për pjesën timen, do thotë, na jemi në dy anë është i damë katuni e fshati. Domthon, aja ana tjetër ka trafën e vet, na kemi trafën tonë, po aja trafa jonë është me gjendje katastrofale. Fshatin e ndan rruga Prizren Suarek, apo? Suarek, po. Okay, në cilën anë të fshatit ka problem nëse vjen nga Prizreni në Suarek, ana e... Ana e majtë. E majtë, po, ana poshtë rrugës, e? Të qutë poshtë rrugës, apo, kam përshtypjen. Me sa më e mendu. Ma, ku të shkojsh për Suarek, ona majtë. Po, e kam parasysh, Ato janë një 20-30 shpi më s'ka boj. Që sa ko është kjo këj problem? Ma ta thonë drejtën, pe që kemi zbritë aty. Gjithmonë, e? Gjithmonë. Po, dhe me thonë, në set të rjetit nuk është të ndrështu kur. Okej, okay.